Kjo ka sjell tensionimin e situatës dhe deputetët e Partisë Demokratike kanë penguar kolegët socialistë dhe ministrat e qeverisë të futen në godin. Gjykata kushtetuese refuzon të dërgojë ekspertë të saj në komisionin Xhafaja. Dy CNN disponon shkresën që i është dërguar kuvendit, ku argumentohet se ky organ nuk mund të marrë pjesë në procese ligjbërëse, pasi do të sillte konflikt në ushtrimin e funksionit të saj. Përjashtim do të bënte rasti i diskutimit të ndryshimeve kushtetuese të gjykata. Kush merr më shumë se 100 lekë bruto në muaj? Nga viti i ardhshëm do të duhet të plotësoj deklaratën individuale vjetore të ardhurave. Aktualisht këtë detyrime kanë të punësuarit me të ardhura vjetore mbi 2 milion lekë. Izraeli vijon bombardimet në Liban, teksa raportohet se është vrarë edhe dhëndri i liderit të Hezbollahut. Ndërkohë, ishtë lideri i Hezbollahut kishte pranuar një armëpushim me Izraelin pak përpara se të britej në Beirut. Këtë e konfirmoi ministri i jashtëm i Libanit. Do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progni. Që prej orës 9 të mëngjesit, 60 minuta përpara nisjes zyrtare të seancës, deputetët të opozitës bllokuan dyert e sallës plenare duke rikthyer skenat e një viti më parë. Kam lidhje të drejtë për drejtë kolegun Ervin Koçi, i cili në këto momente do të na sjellë edhe një herë në vëmendje atë çfarë ka ndodhur me përballjen midis deputetëve demokrat si me gardistët ashtu edhe me socialistët në dyert e kuvendit. Vind, përshëndes edhe një herë. Që në orën 9, deputetët e Partisë Demokratike u drejtuan ambienteve të sallës së seancës plenare, ku në grupin e tyre ishin si ato deputetë që janë në masën dëshkuese të përjashtimit nga punimi të seancës, ashtu dhe ato deputetë të cilët nuk janë në këtë masë dëshkimore, por forcat e gardës Republikës kishin marrë masat që deputetët e përjashtuar të mos bëshin pjesë e ambienteve të sallës së seancës plenare, duke formuar disa kordone sigurie, një derën kryesore që është prapa krave të mijë dhe dyert e tjera që ka kuvendi i Shqipërisë për mos lejuar futjen e deputetëve të Partisë Demokratike, cilët ishin në masën dëshkuese të përjashtimit. Ky veprim nga ana e gardës së Republikës solli tensione në sallën e kuvendit, më saktë në ambientet e jashtme të saj, ku deputetët e opozitës u përplasën me forcat e gardës duke tentuar që të bëheshin pjesë e sallës së seancave plenare. Kras përplasjes me gardën, pa ndonjë përplasje ndërmjet deputetëve të dy kave, deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste. Majoranca kërkonte që të bëjë pjesë punimeve të seancës dhe ndihmë erdhi garda, e cili formonte disa korridore që ato të kalonin përbrit deputetëve të opozitës që mundoheshin ti ndalonin ato. Sigurisht scena të tilla kaluan në tensionime që shkuan deri në përplasje fizike ndërmjet deputetëve të dy kave, por edhe ndërmjet forcave të gardës dhe deputetëve të opozitës, të cilat jo një herë, po disa herë kaluan në konfrontime ndërmjet tyre duke akuzuar se po lejojnë të fusin brenda sallës, citoj këtu persona të cilët janë lidhur me krimin organizuar dhe lënë jashtë persona të cilët luftojnë krimin organizuar. Ishin këto pretendimet e deputetëve të opozitës që çuan, mund të themi, edhe atë tensionim të situatës, duke na rikthyer në memorie mosbindjen e shkuar civile të deputetëve të opozitës parlamentare, ku në të shkuar ndisin flagadan dhe përplasjeshin me gardën brenda sallës, tashmë duket se kanë, mund të themi, rinisur nga e para përplasjen një viti më parë. Por më shumë të ndjekim materialin e përgatitur. Ai duhet, kemi pa u bën dramike. Dhe këto janë të habitë, do të fryhen. Po do vesh apo? Por vajsus të krimit organizuar vin këtu dhe i bëjnë bok opozitën. Dori pushtet pa opozitën. Do ta shihni. Ecë s'ka ka shumë nëse, ecë, u bëni ashtu, ecë, po që është më përshëmë. Ecë, opozitë që është bëllë. Nuk është gjithë ditë, që kam bëmë, zotit? Që kam bëmë, zotit? Që i bëmë, jepër se firmose ju, kam kënu 8 jetë të s'ka firmose kuru në herë. Ajdut! Sfirmose me herë për kolegun në natyrë. Ku e keni narkosi, narkosi, ku e keni, ajdut! Kam kënu 8 jetë këtu, përsa firmose për kolegun. A, kështu bëmë? Ti, nuk është narkosin, po. Karikën ti me kam djekë, ti ke djekë parat e shqiptarëve. Me dore është gjimu. Frok. Hape dhe rëndë të bukë përrena. Edhe u brenda të bukë. Ti mos pëngon ti mu futë përrena. Jo, ta së pëngoj unë këmë, mua pëngoj këta. Kemi në zënë rrugën. Paulin, dela tje se s'kena më futë dhe zënë. Paulin, të lutem, jam në një betej që e kam jeta vdekje sepse përkërkon të zhduk opozitë. Në këtë betej e kam zjedhun.
Dhe un po të jesh në betejë ti, unë do dal kryq punë. Jo ti kërkuj, se është betejë për parimin, për demokracinë, nuk është betejë personale. Është betejë për demokracinë, është betejë për pluralizmin, është betejë për vendin. Po jo, na morën në dojë karrika. Në dojë karrika tona që mund vim më 10 datë në dojë karrika. Nuk kemë karrika më se kur vim në opozitë. Na 10 ditë nuk vim në opozitë. Do vish sot. Na dojë karrika tona. Do vish për një vit në opozitë, por un karrika. A ka vend botës që ministrat caktohen nga mafia? Ministri i mbrojtjes është i caktuar nga grupet kriminale të Durrësit, është përfaqësuesi i mafjes, sepse portin ja ka lënë pronë mafjes. Të gjithë qeveria janë përfaqësues të hajdutëve. Prandaj hynë si mit, se po të ishin përfaqësues popullit do hynë digjitos. Shikojnë, ka turp mbath, kanë bërë qindra gardistë tu, nga kush do mbrohen me qindra gardistë? Nga kolegët e tyre që janë përfaqësues të popullit opozitar, ju ka hyrë frika në palcë. Në palc, një aksion ndërmori opozita janë fshehur si mit. Ditën e hënë, në ora 18, i gjithë populli opozitar në Tiranë. Kush e ka fajin tani? Unë e kam fajin çdo që ti karike. Edhe qëllove me se në forta. Ke djeg Shqipërinë. Po gaz nuk e ke skenar. Ore kush ke djeg Shqipërinë? Kjo nuk është opozita. Ore ke djeg Shqipërinë. Ke djeg Shqipërinë. Edhe kjo është rruga jote. Si po si përgjigjesh shkrimit edhe pandës. Ku përgjigjesh ti? Po si përgjigjesh me kolegët tënd deputet? Jo, s'kam gjë me kolegët deputet, nuk kam gjë me kolegët deputet. Nuk kam gjë me kolegët deputet. Kjo është kam ushtarët e krimit. S'është kjo opozita. Si, kam ushtarët e krimit. Kush jot, nuk kam punën me kolegët deputet. Këtë kemi parë 20 vjet të film. Cili nuk kanë ndryshuar. Ky film. Hajdutorin tuaj se kemi parë pra 20 vjet. As 30 as 50. Kemi parë këtë. Po si kemi parë pra? Hajdutorin tuaj nuk e kemi parë në 30, 40 dhe 50 vite. Se kemi parë. Dakor, deputete. S'ka një që prek mu, dakor? Largohet, lutem. Ne kemi ardhur me votat tona. Zotrotet ka emëruar krimi organizuar, ka emëruar Edi Rama. Nuk mund të hyshtin kuvend para nesh. Jo, dakor, lutem. Po, nuk mund të hyshtin kuvend para nesh dhe mos na provokoni. Bashkë me ato, ushtarin e Ergysa Gasit atje, që i thot vetes ministrit brendshëm. Është një ushtar i Ergysa Gasit. Një pinjoll i Enver Hoxhës. Si u vjen zërë, si u vjen? A i zërën. A i është një ushtarë e Ergysa Gasit. Një ushtarë i krimit organizuar. I këti njëllë e nga Rogjës. Që për djekë obozitën me kartët e policishtë. Mos e prekë, mërë. Mos e më shtyrë. Mos e më shtyrë. Mos e më shtyrë, pa shumë. Mos e më shtyrë. Në, e, kënë për në reshë. Të diktur që lënë dhe vdekër. Anonim. Në që në spak, këlle, në ka ka pak. A bërë që jo, është ministrë. Pas këtyre situatave të krijuara jashtë ambienteve të sallës seancave plenare, Ervin brenda seanca u zhvillua sikur se asgjë s'po ndodhte jashtë godinës së kuvendit, por zonja Spiro Pali, kryetarja e kuvendit, e pati një mesazh për ta apo jo. Zonja Spiro Pali pati dy momente të veçanta gjatë seancës së sotme plenare. I pari ishte momenti kur u fut në ambientet e brendshme të sallës së seancave plenare ku makina e saj u përdor si mund të jetë mjet taktik nga ana e gardës për të tërhequr vëmendjen e deputetëve të opozitës për të spostuar qendrimin e tyre nga dera e kuvendit dhe më pas të kalonin deputetët e Partisë Socialiste nga një portë tjetër që ka sallë e seancave plenare. Pikërisht pas kësaj lëvizje të gardës së Republikës, sekretari i kuvendit arriti që të futej brenda godinës të niste punimet e seancës së sotme ku pati mesazh për deputetët e deputetë opozitës duke u shprehur se ata po veprojnë kundër frymës së rregullores, madje duke vlerësuar punonjësit e gardës së Republikës, të cilët sipas saj janë vendosur në sulm nga ana e deputetëve të opozitës. Për më shumë të ndjekim mesazhin e zonës Spiro Pali. Pas vendimit këshillit etikës për përjashtimin e disa deputetëve të cilët shfaqen momente shumë të këqija për parlamentin dhe për situatën ku jetojmë, mendoj që pjesa tjetër që nuk janë të dënuar, që kanë drejt marrin pjesë në seancën plenare, është mirë që t'u krijohet mundësia që t'jenë prezent në sallë. Ato që i pengojnë, t'i lejojnë kolegët e tyre që të marrin pjesë në debat në sallën e kuvendit. Se jashtë nuk zhvillohet asgjë, nuk vjen asgjë për të mirën e vendit. Faleminderit.
Pa diskutim që deputetet që nuk janë të dënuar duhet jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rëndë, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj gardës Republikës, për cilën kërkoj të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë dhe përballet me shumë sulme, me shumë fyerje të pamerituara. Të gjithë ata janë baballar, të gjithë ata janë vlezër, janë bijë të dikujt dhe nuk meritojnë të trajtohen në atë formë. E teksa seansa nisi dhe mazhoranca po ekzekuton të rendin e ditës në qetësi, në pikërisht në borrin e kuvendit ishte opozita që vionte me simbolikat, cilat ishin këto simbolikat zgjedhura për ditën e sot me i risjellim edhe një herë në vëmendje, Ervin. Zjarri është një nga elementet cili duke sot vijoj në reagimin opozitar, pasi ndryqe nga e hëna, ku doqen ka rritë këtë herë, doqen 4 manikin të cilet në mënyrë simbolike ishin veshur me roba të brugosuris dhe në fëtyrë natyri ishin gjitho fotografit e kryeministit Rama, vllajt të kryeministit zotit Olsi Rama, deputetit Fatmir Xhafaj dhe vllajt të ti zotit Agron Xhafaj. Këto 4 manikin u vendosën në ambjentet e jashme të sallës seancës plenare, ku ditën e hënë u doqen ka rritë, dërsa ditën sotme u doqen këto 4 manikin, ku nëpërmjet një shishe me lëndë djekse u bë lagja tyre dhe më pas u vendos flaka nga ana e zotit Flamur Noka, duke dhënë mesazhin se personat cilët sipas tyre janë të përfshirë në krimin organizuar nuk duhet të jenë pjesë politike, duke dhënë mesazhin se opozita do të vijojë aksionin e saj pavarësisht masave që mund të marrë shumica, duke i përjashtuar nga salla e kuvendit të Shqipërisë. Dhe në fakt në mbyllje të asaj që parë ndodhi të aksionit opozitar, por edhe të seancës plenare, të dyja palët, si deputetët e opozitës, ashtu edhe ata të mazhorancës, në largim patën disa prej tyre edhe mesazhe që i përcollën përmes medjave të pranishme aty, Gazmend Bardhi, Erjon Braçe, Auland Balla, patën disa mesazhe për të përcjellë përmes medjave. Zoti Bardhi u shpreh se opozita do vijojë aksionin e saj dhe cilësoi parashtimin e deputetëve në kundërshtim me rregulloren e kuvendit, ku sipas tij djegja karrikes nuk përbën shkeljet e rregullores dhe madje karrikën e konsideron si send pune të deputetit dhe dëmtimi i saj do shpërblet nga paga e vetë deputetit, nuk ka pse të përjashtohet. Por një qendrim tjetër, duke se kishte zoti Braçi, i cili duke krahasuar reagimin e opozitës socialiste përpara vitit 2013 me qendrimin e opozitës sot, më u shpreh se në shkuarën socialiste nuk ka ndarë me shishe benzinë në sallën e kuvendit, por duke u shprehur se pavarësisht qendrimit radikale që mbajnë në sytë e kamerave në kafen e kuvendit, ku do është jashtë syrit të medias, atje deputetët kanë, mund themi, një veprim shumë të mirë me njëri tjetrin, qendrime miqësore ndërmjet tyre. Për më shumë këtë ndjekim deklaratën e dhënë jashtë ambjenteve të sallës së seancës. Praktikisht, një lloj siç deputetët e burgosur të opozitës janë burgosur pa ligj, edhe deputetët e dënuar janë dënuar pa ligj. Sepse ky është një regjim që nuk një ligj dhe kushtetut. Dhe këtë për e tregon edhe ndaj agresivitetit dhe luftës që po bën me deputetët e opozitës, me opozitën tërsi, me qytetarët e ndershëm të këtij vendi që kanë vendosur të qëndrojnë përballë regjimit të Edi Ramës. Edhe ju kur bllokonin kërkon. Për ne si ishte? Përplasje keni bërë dhe juve në kohën tuaj. Si përplasjen? Keni parë ndonjëherë të vi me benzinë në parlament? Duke shart, duke ofenduar. Ndonjë tjetër keni parë? Ndonjë tjetër keni parë me benzinë në parlament? Duke shart, duke ofenduar. Edhe një herë. Aty shahet nga mëngjesi deri në darkë, po doni mund të hyni të dëgjoni poshtë lart të tjera. Ke klubi jo. Ke klubi pufën gjithë. Kaq e thjesht. Sa herë që Shqipëria ndodhet në një moment të rëndësishëm të rrugtimit të vet historik drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, mos harroni në 2 javë kemi konferencën e dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian që hap zyrtarisht kapitujt e marrëveshjes së antarësimit të Shqipërisë son në Bashkimin Evropian. Kthehemi në të njëjtën situatë. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Dhe kush mendon që i merr shqiptarët për budallë, e ka shumë gabim. Kemi një situatë që unë mendoj edhe ju, edhe unë, dhe qytetarët e kanë parë shpesh. Kush mendon që të përsërisësh të njëjtën marrëzi gjithmonë
dhe të presish rezultat të ndryshëm, e ka gabim, thoshte Einsteini. Raldo. I kemi dëgjuar kështu edhe këto mesazhe që kanë përcjell si zoti Bardhi, zoti Balla, por gjithashtu edhe Braçe. Unë Ervin falenderoj për përmbledhjen që na mundsove në A2 Sot, gjithashtu edhe për punën e bërë gjatë kësaj paraditeje në këto momente tensioni së bashku me kolegun Anesi Baramemaj dhe operatorët A2 CNN. Faleminderit. Vjen tani me të tjera informacione. Gjykata kushtetuese refuzon të dërgojë ekspertë të saj në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion të socialistit Fatmir Xhafaj. Sipas shkresës që A2CNN disponon, vendimi i gjykatës arsyeton me argumentin se nuk mund të marrë pjesë në procese ligjbërëse, pasi kjo mund të sjellë në të ardhmen konflikt në ushtrimin e funksionit të saj në kontrollin e papajtueshmërisë së ligjeve me kushtetutën. I vetmi rast thot kushtetuesia që mund të ndryshohet qëndrimi është nëse në këtë komision diskutohen ndryshime kushtetuese dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese. Ky vendim vjen vetëm pak ditë pasi Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja bën me dije majorancës se me këtë nis nuk duhet të cënojnë privatësinë dhe pavarësinë e institucioneve të drejtësisë. Avokatët e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu paraqitën kundërshtit mbi akt ekspertimin ekonomiko-financiar. Mediu nuk ishte në sallën e gjyqit, por mbrojtësi i tij solli në vëmendje se vetë hartuesit e akt ekspertimit në procesin e dikurshëm të Gërdecit kanë pohuar se nuk janë ekspertë. Ndaj sipas ish-ministrit duhet një riekspertim. Por mes avokatit të tij në një seancë ku nuk ishte i pranishëm, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu kundështoi akte ekspertimin ekonomiko-financiar të dosjes Gërdeci. Akti i paraqitur si provë nga SPAK është përpiluar gjatë hetimit të parë të çështjes Gërdeci dhe flet për miliona euro dëm të shkaktuara në buxhet nga procesi i demontimit, çmimet e municioneve dhe kostoja e transportit. Në seancën e kaluar përpiluesit e tij u përgjigjen pyetjeve të palëve në proces. Avokati Henrik Ligori tha se akti kishte probleme në forme në përmbajtje, pasi ishte kryer nga persona që nuk gëzonin cilësinë e ekspertit. Sipas tij, ekspertët kishin pasur në dispozicion vetëm 20% të shkresave apo dokumentacionit të nevojshëm për të kryer një akt ekspertim. Gati 50% e përgjigjeve të ekspertëve janë përgjigje me karakter juridik, që ishte një detyrë që nuk ju takon atyre, tha Ligori. Sipas mbrojtësit, në llogaritjen e dëmit financiar kanë përllogaritur mes të tjerash shuma të tilla si 4.425 apo 2.100 dollar për mos deklarime tatimore të sak Alba Demil. Çfarë është ministri, inspektori tatimeve apo funksionari organeve tatimore? Si mund të lidhet ministri me këto? Pyeti Ligori në sallën e gjyqit. Nga ana tjetër, prokurori Klodian Braho pranoi se ekspertët kanë dhënë vlerësime juridike dhe SPAK e ka paraqitur si provë akte ekspertimin për përfundimet ekonomike. Në seancën e radhës, të caktuar me 9 tetor, gjykata do të shprehet për kërkesën e avokatëve për riekspertim të pjesëshëm ekonomiko-financiar dhe më pas do të debatoj akt ekspertimin tekniko-ushtarak të paraqitur si provë në dosje. Kreu i qeverisë Edi Rama është paraqitur këtë të njëjtën në ambientet e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku raportohet se i është nënshtruar një operacion në hernje, një problem që kryeministri e ka raportuar edhe më herët. Do të lidhemi tani me kolegen Ornela Joti për të mësuar diçka më shumë. Të përshëndes Ornela, si është gjendja shëndetësore e kryeministrit Edi Rama? Përshëndetje Loneta, ndodhemi në QSUT ku kryeministri Edi Rama sipas burimeve të A2CNN tashmë ndodhet në një nga sallat e operacionit në QSUT ku po i nënshtrohet një ndërhyrje tjetër kirurgjikale. Në fakt, burime bëjnë të ditur se që herët në mëngjes kryeministri i është nënshtruar një ndërhyrje ose ndërhyrje kirurgjikale rreth problemi që ai ka patur dhe ka paralajmëruar edhe vetë rreth një hernje inguinale ku tashmë, si pas informacioneve edhe nga QSUT, kreu i qeverisë ndodhet në salën e operacionit dhe ndërhyrja kirurgjikale po drejtohet nga shefi shërbimit të kirurgjisë, profesor Arben Gjata. Në fakt, bëhet e ditur se kryeministri ditën e sotme edhe natën do t'a kalojë në ambientet e QSUT-s për t'u ndjekur nga mjekët, nga ekipi mjekëve gjendja e tij shëndetësore. Në fakt,
kjo është paralajmëruar, kjo ndërhyrje është paralajmëruar më herët nga kreu i qeverisë afër në datën 29 gusht kur ai ka marrë pjesë në inaugurimin e spitalit ditor në QSUT, ku ka deklaruar se do të rikthehej sërish si pacient në QSUT, po për një ndërhyrje të dytë pas asaj të apandesitit dhe tashmë është një ndërhyrje nga hernia inguinale. Le të ndjekim një pjesë të prononcimit që kreu i qeverisë ka bërë në 29 gusht kur mori pjesë në inaugurimin e spitalit ditor në QSUT. Prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernia inguinale që kam mësu dhe e kemi parë këtë prononcim duke u kthyer pothuajse më shumë se një muaj në kohë në momentet e inaugurimit të këtyre ambienteve Ornela pikërisht ku ka paralajmëruar zoti Rama për këtë ndërhyrje që përmbahet në ditën e sotme. Unë të falenderoj për detajet që përcolle, shohim se si do shkojë edhe kjo ndërhyrje e zotit Rama në ambientet e QSUT-s. Nga viti i ardhshëm, të gjithë ata që marrin mbi 100.000 lek në muaj do të duhet të plotësojnë deklaratën individuale të vjetore të ardhurave. Aktualisht, këtë detyrim e kanë të punësuarit me të ardhura vjetore mbi 2 milion lek. Kush merr më shumë se 100.000 lek bruto në muaj nga viti i ardhshëm do të duhet të plotësojë deklaratën individuale vjetore të ardhurave. Thënë më thjesht, nëse rroga mujore neto që kalon në bank ose merret në dorë është mbi 80.000 lek, duhet plotësuar formulari DIVA pranë administratës tatimore. Aktualisht këtë detyrim e kanë të punësuarit me të ardhura vjetore mbi 2 milion lek. Zgjerimi i bazës së deklarimit të të ardhurave personale, duke ulur pragun përjashtues nga 2 milion lek në vit në 1.2 milion lek në vit, është mas pozitive për nxitjen e pajtueshmërisë vullnetare dhe deklarimin e të ardhurave. Gjithashtu, nga viti i ardhshëm, individi do të duhet të dorëzoj pranë administratës statimore deklaratën DIVA edhe në rastet kur të ardhurat vjetore janë më shumë se 50.000 lek e çdo të ardhur e tjetër që nuk i nënshtrohet tatimit përfundimtar në burim. Pra nëse ti ke një burim të dy të ardhurash në vlerën e më shumë se 50.000 lekve në vit, sërish do të duhet të plotësosh deklaratën individuale. Tatimi mbi të ardhurat nga punësimi dhe kontributet e detyrueshme të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore përbëjnë një burim të rëndësishëm të ardhurave tatimore në Shqipëri, të cilat kanë një impakt të rëndësishëm në aktivitetin ekonomik dhe eficiencën e tregut të punës. Në terma afatmesëm, sistemi aktual i taksimit të punës ka nevojë për ndërhyrje me qëllim reduktimin e ndërlikimeve që shkaktojnë disa baza tatimesh. Në rast se nuk do të plotësohet deklarata individuale vjetore të ardhurave, individi do të ngarkohet me gjoba, të cilat do të rriten në rast se vijojnë të mos paguhen. Sipas të dhënave zyrtare të administratës tatimore për vitin e shkuar, DIVA u plotësua nga 73.790 individ, nga të cilët 24.224 me të ardhura mbi 2 milion lek dhe 49.566 të dy punësuar. Tregu industrial i Durrësit, i njohur dhe si tregu i madh nga viti në vit, po e humb rolin e tij në jetën ekonomike të qytetit. Sipas tregtarëve që janë gjithnjë e më të rrallë, shka kryesor i situatës janë shpopullimi dhe rënje ndjeshme e fuqisë blerëse të popullatës. Shpopullimi dhe rënja e fuqisë blerëse po falimenton edhe tregje që ndër vite janë cilësuar të mëdhenjë. Ndodhemi në tregun industrial më të madh të qytetit të Durrësit, atë që dikur gumëshinte nga prania e fuqisë blerëse. Por le ta shohim çfarë po e sfidon këtë formë të blerjes dhe këtë sektor vet. Me ka parë 10 ditë që ka qenë që më bukur, po tani dije që ka rënë puna që. Ska lëvizje, ska njerëz. Prej 15 vitesh kanë ikur rinia më shumë jashtë dhe ka rënë në blerje. Të mbaj mend paktën kur fillonin shkollat, ky treg gumzhinte nga prania e prindërve, fëmijëve. Po, më gumzhinte do të thuash ti se kishte shumë njerëz që ishin këtu në këtë vendin ton, ndërsa tani kanë ikur shumica ti e di shumë mirë këtë punë apo jo. Edhe si ka ndryshuar fuqia blerëse nga vitin në vit, ju si e shihni? Dëgjoj të them, fuqia blerëse këtu në vërtet zero. Faktikisht trojmë edhe me situatën që është njerëz nuk kanë, sepse çdo gjë është katastrofë, kështu që si shime në familjarën edhe tjerët.
po ne vim sa për të nxjerrë legët e tjera, absolutisht asgjë gjë më shumë. Sa da populli me 400 mijë lekë çfarë do bëj? Më kupton? Është diçka që si harrin dot, ai s'perri për të hangër. Aktualisht në këtë treg numërohen 130 tregtar referuar regjistrit të qendrës kombëtare të biznesit. Dhe nga viti në vit, ky treg, i cili dikur ka patur një rol të rëndësishëm në jetën ekonomike të Durrësit, po shkon drejt uljes së numrit të tregtarëve, duke rrezikuar edhe mbylljen e tij. Pesë persona humbën jetën në qendër të Beirutit, pasi Izraeli zhvilloi sërish sulme në Liban. Hezbollahu thotë se ka mjaftueshëm ushtar dhe municione për të shtyrë pas forcat e Tel Avivit. Qeveria e Libanit njofton se ish lideri i Hezbollahut pranoi një armëpushim me Izraelin pak përpara se të vritej. Një tjetër nat zjarri mbi Beirut. Izraeli ka lëshuar sërish sulme ajrore mbi kryeqytetin e Libanit, raportohet për 5 njerëz të vrarë dhe 8 të tjerë të plagosur, në shënjes të rishte një pallat shumëkatësh në zemër të Beirutit, në të cilin pretendohet se ekzistonte dhe një qendër shëndetësore e Hezbollahut. Ushtria e Izraelit njoftoi se zhvilloi aty një sulme me precizion të lartë. Bombardimi ndodhi vetëm pak metra larg parlamentit të Libanit. Nuk u fit tan anëtarët e Hezbollahut i vran ata, por izraelitët vinë dhe vrasin njerëzit tan këtu. Vetëm kaq janë në gjendje të bëjnë ata. Ushtria izraelite zhvilloi edhe të paktën 5 sulme të tjera ajrore në jug të Libanit. Bashkë me to lëshoi dhe një urdhër për largimin e civilëve në atë zonë. Forcat e Tel Avivit kanë humbur 8 ushtarë në inkursionin tokësor në shtetin Shin deri më tani. Hezbollahu njofton se ka shkatruar tanke izraelite gjatë luftimeve dhe pra lajmëron se ka mjaftueshëm burra dhe municion për të shtyrë pas ushtrinë e shtetit hebre. Përpara këtyre sulmeve, Ministria e Shëndetësisë e Libanit konfirmoi vdekjen e 46 personave në 24 orët e kaluara, pas saktësuar nëse ishin civil apo luftëtar. Mes tyre ishte edhe një amerikan që jetonte në Michigan. Ndërkohë ish lideri i Hezbollahut Hasan Nasrallah kishte pranuar një armëpushim me Izraelin pak përpara se të vritej në Beirut. Të konfirmoi ministri i jashtëm i Libanit, Abdullah Bu Habib, sipas asaj që raporton agjencia turke e lajmeve Anadolu. Sa kaq raportohet i jetë vrarë dhe dhëndri ish kreu të Hezbollahut Nasrallah. Ai ka humbur jetën pas një sulmi në Damask të Sirisë, të dyshuar të kryer nga Izraeli, pavarësisht se Tel Avivi nuk ka komentuar. Vdekja e liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah ishte paralajmëruar nga lideri suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei. Burime ekskluzive për agjencinë e lajmeve Reuters bën me dije se Khamenei kishte ofruar siguri liderit të Hezbollahut, por që nuk u morën parasysh nga lideri i Hezbollahut. Mas'ulul adu Uhejsi suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, paralajmëroi liderin e Hezbollahut Hasan Nasrallah. Të largohi nga Libani disa ditë përpara se të vritej. Lajmi është bërë publik nga agjencia e lajmeve Reuters, e cila citon tre burime iraniane. Në bazë informacioneve të Reuters, Irani tani është thellësisht i shqetësuar për infiltrimin izraelit në rangjet më të larta të qeverisë në Teheran. Menjëherë pas sulmit e kreve të Hezbollahut, Khamenei dërgoi një mesazh me një të dërguar duke bërë thirrje Nasrallahut të largohej nga vendi, duke cituar raportet inteligjente pasi Izraeli kishte agjent brenda Hezbollahut dhe planifikonte ta vriste atë, i tha Reuters një zyrtar i lartë iranian. I dërguari tha zyrtari ishte një komandant i lartë i gardës revolucionare iraniane, general brigadi i cili ishte me Nasrallah në bunkerin e tij kur godit nga bombat izraelite dhe gjithashtu vra. Frika e Iranit për sigurinë e Khamenei dhe humbjen e besimit si brenda Hezbollahut ashtu edhe në Iran u shfaqën në bisedat me 10 burime për të çështje, të cilat përshkruan një situatë që mund të komplikoj funksionimin efektiv të aleancës së boshtit të rezistencës së Iranit. Vdekja Nasrallah ka nxitur autoritetet iraniane të jetojnë tërësisht infiltrimin e mundshëm brenda radhëve të Iranit, nga garda revolucionare fuqishme te zyrtarët e lartë të sigurisë, tha një zyrtar i dytë i lartë iranian citon Reuters. Ata janë veçanërisht të fokusuar tek ata që udhëtojnë jashtë vendit ose kanë të afërm që jetojnë jashtë Iranit, tha zyrtari i parë. Teherani filloi të dyshonte për disa anëtarë të gardës që kishin udhëtuar për në Liban, tha ai. Shqetësimet u ngritën kur njëri prej këtyre individëve filloi të pyese për vendodhjen e Nasrallah, veçanërisht duke pyetur për sa kohë ai do të qëndronte në vende specifike, shtoi zyrtari sipas Reuters. Zyrtari i dytë tha se vrasja ka përhapur mosbesim midis Teheranit dhe Hezbollahut dhe brenda vetë Hezbollahut. Sa kaq ushtria izraelite njoftoi vdekjen e 7 ushtarëve të tjerë izraelit, të cilët u vranë në luftimin në Libanin jugor, duke çuar numrin e përgjithshëm që nga fillimi i ofensivës në 8. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se një oficer dhe 4 ushtarë nga njësia Egos ishin të plagosur rënd.
Ushtria izraelite nuk tha se cilat zona në Libani jugor u vran ushtarët. Përveç njësisë Egos, ushtarët kanë shërbyer në brigadën Golani dhe në njësinë Hualom. Gjashtë emigrantë janë brarë pasi ushtria e Meksikës qelloi në drejtim të disa automjeteve që po transportonin 33 persona. Emigrantët ishin nga Egjipti, Nepali, Kuba, India dhe Pakistani, ndërsa kishin synim që të hynin ilegalisht në Shtetet e Bashkuara. Gjashtë emigrantë janë vrarë pasi disa ushtarë të Meksikës qelluan me armë zjarri ndaj disa automjeteve që po transportonin 33 njerëz në jug të vendit. Ministria e Mbrojtjes njoftoi se 10 emigrantë mbetën të lënduar në incidentin që ndodhi 40 kilometra larg nga kufiri me Guatemalën. Patrulla reagoi duke qelluar me armë pasi automjetet po lëviznin me shpejtësi të lartë dhe nuk ndaluan për kontroll. Raportohet se ushtarët përdorën armët pasi dëgjuan shpërthime, ndërsa ata janë pezulluar deri në përfundimin e hetimeve. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes të Meksikës, 33 emigrantët ishin nga vende si Egjipti, Nepali, Kuba, India dhe Pakistani, të cilët synonin të hynin ilegalisht për në territorinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kërkoj që të ndërhyet në këtë situatë dhe të mos kaloj pa u ndëshkuar. Kjo ngjarje duhet të sqarohet dhe të ndihmoni familjarët e këtyre njerëzve që u vran. Është e nevojshme që autoritetet ta marrin këtë seriozisht. Çdo vit, me qindra mijëra emigrantë kalojnë nga Meksika me shpresën për të shkelur tokën amerikane, duke u arratisur nga varfëria dhe dhuna në shtetet e tyre të origjinës. Përgjatë rrugës, shpesh bien viktima të bandave kriminale, dhunës nga autoritetet dhe të incidenteve të ndryshme. Shumica udhtojnë të fshehur nëpër kamion dhe keq trajtohen nga trafikantët e qenieve njerëzore. Shkojmë tani me lajme nga sporti. Sfidat e... Thank you.
Thank you.